nga fundi. Nëntator, rëndësitë e viteve të para, ulën për herë të parë në bankat e shkollës sonë. Koha vrapoi shpejt dhe ja ku erdhi fundi. Ftojmë në skenë rëndësitë fitues të viteve të para, bashkë me mësuesit kujdestar. Frohe Weihnachten. Merry Christmas. Gëzuar Krishtlindje. Gëzuar. Gëzuar.
Dhe me të njëjtin kujtim dua ta përmbyll edhe sot. Më sakt me një fjalë që na ka thënë Mr. Charlie. Ku na mblodhi në mbledhja në Media Room dhe na tha: "Jeta është si një pasqyrë. Në qovë se ju i buzqeshni, edhe ajo do t'ju buzqeshni." Një pika për muke mukollari. Pa mon nis! I could stay away just to hear you breathing. Watch you smile asleep in while you're falling away dreaming. I could spend my life in this sweet one Lord. I could stay lost in this moment forever. Even when I sing with you is the moment I treasure forever and ever. Don't want to close my eyes, I don't want to fall asleep, cause I miss you, baby. Edhe s'duhet të o më qani, e mos e qani fukarane, se ma ti moj rakine prane. Kush pi vere e o moj rakine, do të vdese o bitrën dhe linë. E kush te pira ki dhe verën, mos e pafton me syra.